Shtëm dore kam në sarë, edhe kam e dhonë për një gjemasi që është të në Skënderaj, edhe për jathirë jamnin. Përshëndetit e dashë shikues të zarfi i mërgjimtarit. Jam këtu për bol agencionit Royal Travel. Kjo agencioni ka po videot e mija dhe ka vendosë që për mesmeje me dhonë një ultim gratis për umre për një qytetar të Kosovës. Unë këtu në letër e kam paketën e umres e cila e përfshin 9 dit ose 10 dit qëndrim atje, biletën e aeroplanit, vizën e umres me sigurim shëndetësor, hotelet në Medinë dhe Mekë, ofër 2 arimeve me kategori 5 dhe 4 yje, ihramin dhe zemzemin dhe transportin e brendshëm me vizitat e vendeve historike në Medinë dhe Mekë. Sot është ditë e hënën, ndërsa ne kemi më shku ditën e premte edhe me befasu një qytetar. Unë e falenderoj shumë agjencionin, edhe juve, zotë ju rujtë. Tash vetë se kemi mbritë këtu në Skënderaj, ora për momentin është 12:02 minuta, edhe na kena me pritë kohën e gjumase edhe me kry punë, edhe po du mi kërku falje për syzat që kom lua, ma pun për ngën djeli këgja shumë. Ate tash po hinë në gjabë një katër kadale, ate fimos. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله على كلمة شوف الله وشكرات سلامات والسلام على دكتور محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم تندور جماعة لي نشوف درس بتوع تناشر خاصة في لون مثير من صوم تصال من نماذج الجماعة كم جناسين شر نبيس دون كم يطلعون دون را سفر دنيرة i cili është edhe gjemahmi, është edhe i treva dhe tona, po të një të nko është bërë edhe i njohër me një emision që i dedikohet pra atyre të cilët ka nevoj që është zonë fjë mërgjëtarë. Andaj, së da i parë dhe që të nga vizitaj dhe gjithashtot nga dhe fasej me të shka që një nuk e di, andaj me ftaj që të vjetë mërajnë. Salamu alaikum, ora. Nëzoj edhe kohë gjatë, unë jam Sefer Demiri, për ndryshë jam edhe nga fundatilu, jam prej emisioni qartje i mëgjimtare. Nuk po du me i bo shumë kohë, shtëm dore kam në sarë, edhe kam e dhonë për një gjemasi që është të në Skënderaj. Edhe për jathirë jamnin, është Hysen Nebiho, nëse është këto nëse mundet me nga bashku. A, të patë Hysen. A, dhe patë. Salamu alaikum. Qëtë e kine letër mana, nëse mund është me nga ledzu. Nëse mund me ledzu me zopa të esën. Ushë dhëra. Pasujza me ledzu me te hoqë. Po, ha. A pasujza së mund, ha? A s'ke s'ujza. Po, ha. Po, për janë ledzantë. Ledzajat. Kjo është një lej shpërblimi, edhe në këtë letër përshkrun qabja për me pretë. Shto që urime, inshallah, është një umre gratis prej Royal Travel, dhe më thonë, për me zvlau të unë. Shto që për hajë, urime... Për hajë, bëtës, amin. Për hajë, rikuftë, inshallah, lutët për neve, për shka në atje. Inshallah, është një njësë me mbarë kjo që me lejnë e zutët, tash me ranë me shkullë dhe gjemati tjerë. Vetën se qësë dytin, po inshallah, me kanë tjetër kësmet, inshallah. Shto që lusim Zotin që kush ka mundësi me kontribu për gjematlit, me abo dhorata për me shku në qabe, për me kryo mërë dhe se haqë, kjo është njona prej
bamirësive më të mira që mundet me ndodh, andaj Allah ju shpërblevët, Allah ju shpërblevët lanën tonë, që urna dhe është. Allah ju shpërblevët krejtëve, për ndryshe unë e kam një lutje, nëse më një kitë ditë gjumoje, me bëtë doa për mu, se e kom marrë një rukëtim ko gjatë fështirë, që është me përgjësit madhe, kështu që nëse mundi 15 sekundat lutje ftyuja, mi kushtu për mu, Allah ju shpërblevët. Selam aleikum. Kishëm pas qef edhe një tekbir me bama, së është dhe bama të mama, në shumë qonë, dhe ndaj të bërë një tekbir, ma fërë. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilaha illa Allah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Wa lillahi l'hamd. Allahu Ekber. Basak Zafir. Salamu alaikum. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Njerëzit, me pacin Hysen e kemi diskutu shpesh herë.
këtë çështje edhe shpesh herë para meje ka lutë Zotin, inshallah Zoti ma mëson, inshallah Zoti ma mëson. Edhe unë kum dosh me tentu diçka mirë, po doshte Allahu pa u lodh hiç fare, erdh jo bashkë me donatorin kryesor. Inshallah Zoti e shpërblen Zotin. Te din edhe ç'është ndodhur atë ditë raste, ç'është ka përgatitur Zoti këto krejt. Po alhamdulillah, po alhamdulillah ke interesant. Ashtu po të këtuat, që kena shku bashkë po shkollë. Po si thash me prish hoxhin për diçka. Tash pritëm thash të krij me hoxhin në llafin. Ky erdh për me diskutuar për umre, ti e kom mbrapa neve. Po, mbrapa neve dhe alhamdulillah doshte Zoti edhe ti u caktove. Vesh inshallah e shohin e ban dua për neve sa më shumë atje. Jo për ju, për këtë musliman. Atë çafin. Allah e shpëlbyet. Hoje a